A shërben kjo protest nga kryeministria te bashkia e Tiranës? Personalisht nuk do ta preferoja sepse jep një mesazh të dyzuar. Do të thonë, çfarë do të thotë mesazhi i dyzuar? Nga betejë me Edi Ramën shkon te Rënvelia. E kupton? Domthonë është një, për mua i rrit piazën e Rënvelis. Do të thonë vërtetën. Domthonë e pozicionon në bën një mesa po lexoj dhe shumë komente vërdall, ka shumë që interpretojnë sikur mendoj që ky është çmimi i protestës pas ka qenë bashkia jo kryeministria më shumë edhe. Eksakt, kjo është ajo switch i famshëm që tash i spekulon. Pastaj ka dhe konspiracione dhe spekulime që ja ka një marrëveshje me Edi Ramën, po shkojnë te Rënvelia, i tillë është spekulimi këto momente. Nuk do preferoja këtë gjë. Zakonisht demonstrimet ose provat e tilla publike, të reagimit publik, duhet jenë të fokusuara. Qoftë pa mesazh, pa më të fokusuara. Pra në qofë se e kërkon qeveri teknike, sigurisht problemi është qeveri. Qeveri, s'ka lidi bashkia. Në këtë moment, në qofë se ti merë një... Shkojmë dhe pak me pamjet lajmë, është hedhur molotov ndërkaq. Pa me një takorë, se pra në qofë se ti e zhvendos tek bashkia, i jep një farë kredo edhe një njëri ju i cilin punë ditës është në limon i shtrydu. Kus është limon i shtrydu? Pa dhe velia e damesha, ka kryt punën. Ka marrë flak flamuri që ndonët në katin e një të drejtarja. Tiranës ku duhet jetë besoj unë zyra e kryetarit të bashkisë atje, nëse nuk da bohat. Gjithësësi. Po, Ardit, qëfar po ndodhë aty, nëse më dëgjon dhe... Ardit, po. Është po të dëgjoj, është tensionuar situata, janë hedhur disa bomba molotov në drejtim të bashkisë Tiranës, madje njëra prej tyre ka qenë rrezikshme pasi është hedhur në kordonin mes efektivëve të policisë së rendit dhe efektivëve të Reneas, duke rrezikuar në një farë mënyre për disa momente jetën e efektivëve të policisë së shtetit, ndërkohë menjëherë pasi janë hedhur bombat molotov, të cilat kanë qenë disa të hedhura, kanë ndërhyrë dhe zjarfikse të cilët në këto momente, siç dhe mund të shihet, janë duke e shuar flakët, ndërkohë që her pas here ka protestues të veçantë të cilët shkëputen nga turma dhe tentojnë të gjuajnë me këmbë kordonin metalik që është për rreth bashkisë së Tiranës. Në fakt, siç duket, Ela, kjo lloj ky lloj precipitimi dhe ky skenar i protestës deri në këto momente ka qenë jo i parashikuar nga efektivët e policisë së shtetit, pasi në momentin e parë ku ne kemi mbërritur, kanë qenë duke vrapuar paralelisht me neve. Në fakt, edhe efektivët e RNA-s që ishin të dislokuar në kryeministri për të pozicionuar më pas në këtë perimetër që ne shohim tani këtu përballë bashkisë së Tiranës. Okej, mirë, Ardit, lidhemi sërish bashkë, manjan, të ndërprema fjallën, pas të do të përë sërish.